Në ndritat e mbrëmjes, qyteti flej nga dalshëm. Unë ec me hapa të lehtë mbi trotuarin e lagësht. Era si lerën e kafeneve që sapo mbyllen ndësërin në largë. Dhe një këngë që nuk e di. Sytë tu më ndjekin nga dritarja e lartë, si dy pika dite që nuk duan të fikën. Unë ngre krau dhe të bëj shen, por ti bosqeshe dhe zhdukeshe prapa pa perde. Në ndritat e mbrëmjes, ne jemi të lirë, pa emra, pa fjallë, vetëm ritëm dhe le të kërcejmë derisa të vijagimi. Le të harojmë se nesër duhet të jemi. Në ndritat e mbrëmjes, gjithçka është e mundur. Dy trupat që digjen dhe nuk pisin më shumë. Makina kalojnë si hije të shpejta dhe ne qëndrojmë në mes të rrugës së dy pika. Muzika nga telefoni yt është e ulët, por mjafton që zemra ime të rre më shpejt. Ti më prek krahun dhe unë di se gjithçka ndryshon. Nga qyteti ftohet në diçka që digjet. Nevoj për premtime të më da, vetëm kjo na dhe ky ritëm që në mban. Ndritat e mbrëmjes, ndritat e mbrëmjes. Më mbaj ndritat e trafika. Unë e di se ti e dëgjon çdo hap që bëj, edhe kur shkoj larg, edhe kur qëndroj. Heshtja jote është më e fortë se çdo fjalë, dhe unë vazhdoj të ec si të mos e di. Në dhomën bosh mbeten këpucët e tua dhe aroma e parfumit që ende nuk është shuar. Unë hap dritaret që të hyj ajër i pastër, por ajër i pastër nuk e heq atë që mbetet. Hapat e heshtur më ndjekin kudo, si hijet e gjata që nuk duan të ikin. Unë kërkoj të flet, por sytë mbeten hapur, dhe ti je aty edhe kur nuk je. Hapat e heshtur
kafe në filqanin tënd dhe pretendoj se është e njëjt, por shia është ndryshme dhe e di se asgjë nuk është si më parë. Mish ton kohë e shëron, por koha vetëm me shtyndin vjen më thellë. Unë vazhdoj të ec me hapa të qetë dhe ti vazhdon të ecësh brenda meje. Kur muzika fillon, trupi di çfarë të bëj. Këmbët lëvizin para se mendja të mendoj. Dritat rrotullojnë dhe unë humba zemrin. Për disa minuta jam vetëm ritëm dhe djers në mes të njerëzve që nuk i njoh. Gjej një liri që nuk e kisha ditur. Asnjë problem nuk hyn në këtë dhomë, vetëm bas dhe zëri që thëret. Kori i zemrës që nuk ndal, na mban gjallë derisa gimi të vi. Le të kërcejmë derisa këmbët të dhimbën, le të këndojmë derisa zëri të thyet. Ritmi i zemrës, ritmi i zemrës, është i vetmi gjë që ende tjersarje dhe unë qesh me veten, se sa e thjesht është të harrosh gjithçka. Një dore huaj më merr dhe rrotullojmi pa emra, pa histori. Vetëm kjo natë kur dritat fikën, unë ndijej se diçka mbetet. Një energji që nuk shuhet let, dhe unë dal jashtë me zemrën që ende re. Si të kisha vallëzuar me vetë jetën. Nisa një mëngjes pa shumë plane, vetëm një qanë dhe disa këngë në telefon. Rruga ishte e gjerë dhe qielli i hapur, dhe për herë të parë nuk pyesja ku shkoj. Fshatrat kalonin si fotografi të vjetra, dhe unë daloja vetëm për ujë dhe bukë. Njerëzit më shikonin me kuriozitet, por unë u buzëqesha dhe vazhdoja. Rruga e gjerë më mësion të jemi lirë, pa harta, pa orare, vetëm drejtim. Çdo kilometër është një kapitull i ri, dhe unë jam gati të lexoj çdo faqe. Rruga e gjerë, rruga e gjerë, që kisha humbur.
diçka që më shkëtoj nga rutina, dhe do të di se liria nuk është lart, është thjesht një vendim që merr një mëngjes. Në sirtar gjej një foto të vjetër, dhe koha ndalon për disa sekonda. Ne ishim më të rinj dhe më të guximshëm, dhe bota dukej më e madhe se tani. Unë prek skajin e fotos dhe buzëqesh, se sa shumë gjëra kemi harruar, por disa momente mbeten siguri, të rënda dhe të bukura në të njëjtën kohë. Kujtimet që nuk ikën më ndjekin ngadalë, si melodi që luhet në sfond. Unë i lej të vinë dhe të ulen pranë meje, sepse ato janë pjesë e asaj që jam. Kujtimet që nuk ikën, do njeri telefonoj njerëzve të vjetër, vetëm për të dëgjuar zërin e tyre, dhe biseda fillon me a e mban men, dhe të dy qeshim për të njëjtën gjë. Pastaj heshtim dhe hetim, se disa rrugë nuk takohen më, por kujtimi mbetet i pastër, dhe kjo mjafton për t'i mbajtur gjallë. Në dhomën e erët ndes një qiri, dhe drita e ti është e mjaftueshme. Jashtë bie shi dhe qyteti është i ftohtë, por brenda diçka digjen ngadalë. Unë ulem dhe shikoj flakën, si të ishte vetmja gjë që lëviz, dhe mendimet që ishin të zhurmshme bëhen të qeta si ujë i qetë. Zjarri i vogël më mban ngrohtë, kur gjithçka tjetër duket e largët. Nuk ka nevojë për zjarre të mëdha, mjafton kjo dritë që nuk fiket. Zjarri i vogël është i mjaftueshëm për të vazhduar. Ndonjëherë ndjej se jam i vogël përballë gjithçkaje që ndodh jashtë, por ky qiri më kujton se edhe gjërat e vogla kanë forcë. Unë fryj lehtë dhe flaka vallezon.
Dhe unë valezoj me të në heshtje, në fund të natës se fik me kujdes, dhe di që nesër do të ndes për sëri. Ka fjallë që i mbajta brenda për vite, sepse mendoja se do të prisnin, por koha kaloi dhe ato mbetën si letra të mbyllura në sirtar. Tani i shikoj dhe e di se disa prej tyre ishin të rëndësishme, dhe njerëzit që duhej ti dëgjonin nuk janë më aty ku i lash. Fjalët që nuk thash më ndjekin natën, si zëra që flasin nga larg. Unë i shkruaj në letër dhe i djeg, por ty mi mbetet dhe unë e di. Fjalët që nuk thash, fjalët që nuk thash, janë pjesa që mungon në histori. Do njëherë takohem me njerëz të vjetër, dhe dua të filloj fjali që vonohen, por momenti kalon dhe unë hesht, sepse di se tani është vonë. Me gjithat i mbaj ato fjallë si diçka që ndej përket meje, dhe ndoshta një dit do t'i them, nëse koha më jep edhe një shans. Në bregun e detit ulem dhe shikoj valet që vijnë dhe ikin pa zhurmë. Era është e butë dhe rëra e ngrohtë, dhe unë ndjej se trupi më lehtësohet. Nuk ka telefon, nuk ka afate, vetëm zëri i ujit që flet. Dhe unë dëgjoj pa u munduar, si të ishte melodia që prisja. Valet e qeta më s'janë të pres, pa nxitem pa frikë, vetëm të jem. Çdo val merr diçka dhe sjell diçka tjetër, dhe unë mbetëm këtu i qet. Kur djeli ulet unë qëndroj ende, dhe drita bëhet e ardhe e but. Njerëzit ikin dhe unë betëm, me detin që nuk pyet kush jam. Në fund ngrihem dhe largohem nga dal, por di që do të kthehem, sepse këtu gjeta një loj pa qeje, që qyteti nuk di t'ja jap.
takuam pa shumë vitesh në të njëjtin kafene, dhe u qeshëm si të mos kishte kaluar kohë. Fjalët erdhën le dhe historit u përzien, si të ishin vazhdim i një bisede të vjetër. Ne kemi ndryshuar, por thelbi është i njëjtë, dhe kjo më bën të ndihem i sigurt se disa lidhje nuk thyen lehtë, edhe kur rruga i ndan për vite. Miqtë e vjetër janë si shtëpia, ku mund të kthesh pa trokitur. Ata e din se kush ishe dhe të pranojnë se kush je tani. Miqtë e vjetër, miqtë e vjetër, janë prova se nuk je vetëm. Në fund të mbrëmjes u përqafuam gjatë, dhe premtuam se nuk do të presim kaq shumë. Unë e di se jeta është e zënë, por disa njerëz meritojnë kohë. Kur u largova ndjeva se diçka u rregullua, një pjesë e meje që ishte e haruar, dhe tani e di se duhet i mbaj afër ata që më njohin pa maska. Çdo natë ajo vjen dhe ulëret pranë meje, si një zë që nuk pranon të heshtë. Më tregon vendet që nuk i kam parë, dhe njerëz që nuk i kam takuar ende. Unë përpiqem të flet, por ajo vazhdon, dhe unë ngrihem dhe shkruaj në dritë të vogël, se mos e harroj atë që më tha para se të vi mëngjesi. Ëndra që nuk flet më mban zgjuar, dhe unë e ndjek edhe kur jam i lodhur. Ajo nuk kërkon leje, thjesht vjen, dhe unë e di se duhet ta dëgjoj. Ëndra që nuk flen, ëndra që nuk flen, ëndra që nuk flen, ëndra që nuk flen, është ajo që më shtyn përpara. Ndonjëherë friksohem se është shumë e madhe, dhe unë jam shumë i vogël për të, por pastaj kujtoj se çdo gjë e madhe filloj diku si një mendim i thjesht. Unë vazhdoj të ec me atë zë në kokë, dhe çdo hap e bën më të qartë se ëndrat nuk vinë për të na friksuar, vinë për të na treguar se jemi të gjallë.